ky është video mesazhi im. Dhe kjo është një fytyrë e një jutë lumtur dhe emocionuar për faktin që po bën televizor. Dhe duhet të shfrytëzoj rastin që të them që jo, Mesia nuk është prindi më i egër i familjes. Mos qofsha unë, Keli do jetë më i egër. Vërtet, vërtet, unë kam qenë prind me fat që kam pas fëmijë që nuk më ka shkaktuar ndonjëherë probleme dhe ndrallë. Nuk është shumë Shumë i çuditshëm, më thënë Kelin, në atë kohë, po s'ka asnjë lidhje me Kelin e sotëm, i asaj kohë. Shkruan të shumë mirë, dhe në fakt më vjen mirë që është rikthyer mbas kaq vitesh tek shkrimi. Edhe kjo ka qenë një histori miqësie, le të themi, që pastaj është rritur në kohë. Dhe është finalizuar me një puthje në zyrë. Po. E kisha rruar, se po kujtove se nuk e mbaja më. Me si lato gorë për ty, po fa e malë, se unë diva unë pakisë se mos ka ndonë në event tjetër thashe dhe po desi për maj publikun.